Ambasada e Ukrainës në Shqipëri organizoi një mbrëmje bamirësie për mbledhjen e fondeve në ndihmë të të prekurve nga lufta. Të ardhurat e biletave që ushiten nga ky event do të shkojnë për blerjen e inkubatorëve për fëmijët prematur, si një nevojë imediate e deklaruar nga shteti Ukrainës. Ambasadori i Ukrainës në Tiranë, Volodymyr Shukrov, shpreu mirënjohje ndaj shtetit shqiptar për mbështetjen që i ka dhënë vendit të tij gjatë këtij viti lufte. Jemi në ditën e 390 që Rusia pushtoi Ukrainën dhe nisi sulmin masiv tek të gjithë njerëzit. Shteti Ukrainas, forcat ushtarake, si dhe populli Ukrainas, po luftojnë në një mënyrë të pakushtëzuar. Ky është një event bamirësie i organizuar në Shqipëri për Ukrainën. Dua të shpreh mirënjohjen time të thellë për qeverinë shqiptare dhe të gjithë ata që vazhdojnë të mbështesin Ukrainën. Të gjitha fondet që mblidhen do të transferohen në fondacionin e zonjës së parë të Ukrainës, Olena Zelenska, dhe do të financohen për sigurimin e shëndetit dhe kujdesin e fëmijëve prematur të lindur gjatë luftës. Të pranishmit provuan gatime tradicionale ukrainase nga tre shefat e kuzhinës të ardhur posaçërisht në Ukrainë. Mbrëmja kulmoi me hapjen e ankandit me dorezat e boksit të firmosura nga vëllezrit Klitschko dhe topi i firmosur nga ylli i Ukrainës i futbollit Shevchenko.